Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Edhe në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek problematika në Kosovë dhe për Kosovën. Në këtë emision nuk kam kënaqësinë që të kem të ftuar njërin prej drejtuesve të lëvizjes vetvendosje. Është deputeti i kësaj force politike në parlament, zoti Arment Muja. Zoti Muja, të falenderoj që gjetë kohë për të bashkëbiseduar. Është kënaqësi për mua, Frank. Të falenderoj. Zoti Muja, doja ta nisja nëse mund të jepnit një përkufizim se si do t'i përcaktonit ju stadin aktual të marrëdhënieve mes Republikës e Kosovës, Qeverisë e Kosovës dhe aleatëve kryesor strategjik, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Franko, në Kosovë ka 20 vite që është ndërtuar një raportet me Bashkimin Evropian, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë shumë dimensionale, kështu që raportet gjithmonë vazhdojnë të shkëlqyeshme me qenë, janë shumë të afërta, që është e vërteta është në momente në raport me Serbinë, ka nga njëherë ka dhe mos kuptime edhe mos dakordime në elemente të caktuara, por gjithsesi aktualisht komunikimet vazhdojnë, duket se ka një komunikim normal, qoftë edhe me BE-n edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi në rregull në këto momente. Kështu që me duket sipas masave të qeverisë së Kosovës, edhe planit e deeskalimit, edhe ato keqkuptimet që ekzistuan për një kohë, do të kanë fillu të adresohen dhe mendoj që në pasim ne do të shohim një komunikim edhe dakordim edhe bashkëpunim shumë të afër drejt zbatimit të planit franko-gjerman. Zoti Muja, një pyetje që më ka shqetësuar prej kohësh është, çfarë fitoi qeveria e Kosovës pas këtij ballafaqimi të fort me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian? Franko, është Kosova që nga viti 2015, do thëja, dhe posaçërisht intenzivisht që nga viti 2017 e këndej, është duke u ballafaqu me një politik shumë agresive sërbe në raport me vetën, të mënë integritetin tonë territorial, unitaritetin tonë kushtetus, demokracinë e brendshme. Do thotë edhe këto mbase një analist i që merret me shumë çështje ndërkombëtare. Në gjitha agjendën e ngjeshë europiane mbase këto do nuk mund t'i vështroj në baza ditore siç i bëjmë ne, mirë, po ne i vrejmë këto. Ka që nga viti 2017, sidomos është intenzive, na prezentoni ide të ndryshme, Kosova vendoset në ca tavolina, edhe vinë diplomat caktuar, elita politike të Kosovës, dhe bëjmë plane se si kush ta coptoj nga brenda, në base dikush ta coptoj në tërsi, a këri kthejnë ato hartat, edhe natyrisht që kjo nuk kalon pa pasoja në shoqëri, krijon trauma sepse ka 20 vite që edhe Kosova, edhe Bashkia Ndërkombëtare, edhe elitat politike, edhe njerëz në tërsi janë mësuar me një sistem i cili nuk ishte i lehtë për të pranuar fillimisht. Ishte plani Atisarit ku Kosova dhe njerëz se sa ju zhveshen shumë nga trajtat dhe agentit e identitetit dhe bën kompromiset dëmshme për ta pranu këtë kurs të veprimit në emër të një aspirate për integrim evropian, në emër të një përbashkimi rreth vlerave të përbashkëta e të jetë dhe pa pritmas në 2017 dhe 2018 ishte intenziv dhe kur u mor vesh në Kosovë që copëza të theksuara të diplomacisë evropiane, mbase dhe amerikane, jo të gjithë, pranuan projektin për ndarjen e Kosovës, atëherë kjo ka pas një efekt fundamental në mënyrën se si elitat dhe njerëzit e shohin Kosovën. Dhe kjo, që ta tje më i drejt për drejt edhe për ty edhe me shikusin kështu, Kosova ndinë se është duke u ballafaqu me një dilem të sigurisë, me një dilem ndaj integritetit të saj territorial, me një dilem kushtetuese dhe me një dilem të stilit të vetë të jetesës. Pra, janë forcat të gjitha ju drejtojnë Kosovës dhe natyrisht kjo është betejë të cilën ne e shohim.
Pra, një betejë kundër ideve arkaike për ndarjen e Kosovës, një betejë për arkaike për ta fragmentuar shoqërinë tonë nga brenda, një betejë për na u imponuar modele tjera jo demokratike të qeverisjes dhe një betejë për orientimin politik të Kosovës së shqiptarëve. Domthonë këto janë betejat që ne i shohim. Këto betejë, zoti Muja, ndjes për ndërhyrjen. Këto betejë që me të drejtë ju i theksoni dhe i nënvizoni si të qëndësishme për të tashmen dhe perspektivën afatshkurtër të Kosovës. A mos do të ishte më mirë që të promovoheshin dhe të shtyheshin përpara në konsultim dhe në pajtim me faktorin ndërkombëtar i cili është konfirmuar si mbrojtësi i vlerave të Kosovës, pasi ndryshe nga Kosova, Serbia dihet se për çfarë qëndron, ndërsa Kosova i ka të përbashkëta këto elemente me faktorin ndërkombëtar. Prandaj doja t'ju pyesja për këtë ballafaqim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Kështu, çfarë Bashkimi Evropian prezenton ose aspiron për Ballkanin Perëndimor edhe Kosovën në veçanti, i ke përmes deklaratave që nga deklarata e Selanikut 2003 e çdo vit kur mban samitet e përbashkëta i ke pritjet e Bashkimit Evropian në raport me Kosovën. Gjithashtu edhe SBA-ja nuk i mban të fshehta pritjet e saj në raport me Kosovën. Gjatë gjithë kohës në letra, në diskutime strategjike, në dokumente strategjike, do më njëna thuhet që perspektiva e Kosovës avancohet një përmes promovimit të demokracisë, sundimit të ligjit, luftës ndaj krimit dhe korupcionit dhe parafrimit vleror, me pikisht ato praktika që kanë avancuar shoqërinë perëndimore. Dhe këto, kështu i kuptojmë ne. Mos dakordimet, qofshin ato nga njerë më intenzive, më pak, janë në raport me shkallën e rrezikut që ne perceptojmë nga Serbia. Sakt. Dhe për një arsye se tjetër, ne kemi bindjen ndonjëherë që nuk po kuptohet drejt. Po ju japim me shembull, në rast se qeveria e Kosovës merr një vendim një ditë për ca targa dhe të nesërmën mig të Rusisë vin pranë kufive të Kosovës, në rast se qeveria e Kosovës merr një vendim të thjesht për çështje ditore, dhe na ofrohet ushtria serbe pranë kufirit dhe i ka 48 baza aktive, do ta kuptoni që për dikë mund t'ingloj pak, por një popull i cili ka përjetuar spastrim etnik, e ka një senzor të ndërtuar që reagon natyrshëm. Sepse ne kemi përjetuar këtë njëherë dhe nuk dëshirojmë ta përjetojmë, e madje ne kemi edhe përgjegjësitë që në asnjë rrethon, çfarë do të qoftë i vogël rreziku, pas asaj çfarë ka ndodhur në Ukrainë, mos e lejojmë. E kupton? Mund të mos jetë probabiliteti i lartë, por nuk guxon qoftë edhe 5% probabilitet me ekzistues, sepse nuk kemi një shans të dytë. Absolutisht. Absolutisht, zoti Muja, megjithatë unë doja të insistoja, kufiri mes Kosovës dhe Serbisë monitorohet, mbrohet nga forcat e KFOR-it dhe si të tillë, ky shqetësimi juaj që është plotësisht i ndërgjeshëm, plotësisht integral në qëndësinë e të qenurit shqiptar i Kosovës, kam përshtypjen që duhet të adresohet më mirë në raport me ambicet individuale të Kosovës nëpërmjet faktorit ndërkombëtar për promovimin e tyre, më shumë se sa të mbetet rob edhe i këtyre lëvizjeve të Serbisë, të cilat kanë marrë edhe ato goditjen e tyre pikërisht nga faktori ndërkombëtar, apo jo? Pajto. Dhe si që thua ti, dhe me të drejtë, ekziston marrëveshja e Kumanovës, ku është kapitullimi i ushtrisë serbe, dhe në esencë nuk kemi çështje aty në aspektin konvencional. Nuk është vetëm preokupimi gjithmonë tek çështjet konvencionale. Është çfarë ne e kemi pa dhe në Ukrainë, ku përmes grupeve informale, grupeve të krimit organizum, destabilizohet shoqëria nga brenda. Pra në Krimej ke pas ata njerëz të gjelbërt, në Donbasi ke pas ata protestues të kinse të parrezikshëm, po në fakt ishin agjentë të shërbimit rus, dhe në këtë formë tash kjo është luftë që ne e shohim, lufta hibride dhe e cila e kemi pa edhe në veri. Pra ka banda të ngjajshme, të cilat i kontrollon shteti serb, dhe më konkretisht Vučići dhe elementi inteligjencës serbe Vulini, të cilat këto veprime i bëjnë në baza të rregullta dhe për dikë mbase mund mos duken, po ne i përjetojmë baza ditore. Cili është impakti real në terren?
Unë vinë nga Mitrovica. Nuk mund të kalohet, të mund ka 20 vite që këto banda nuk lejojnë një shqiptar, të azomi cili ka jetu në pjesën veriore të Mitrovicë të shkojnë në banesën e ti. Është që e thjesht, drejt elementare, është vlerë primare evropiane, kështu me radhë. Të mund nuk mund është, sepse eksistojnë gjithmonë banda të cilat projektin e kanë spas, të mund ndarin ose fragmentimin mbi baza etnike. E dyta, ku është efekti tjetër në teren, që pardo përpjekje për normalizim të shoqërisë sërbe në Kosovë, në atë pjesë, për me sistemi tonë demokratik, ajo po ashtu ka penalizime, sëpse qdo sërb i cili tenton të garoj me një ide kosovo-centrike ose brenda shoqërisë kosovare, eliminohet fizikisht. Pra ishte Oliver Ivanovic, ishte në vitin 2018, ishte Dimitri Janicijevic në vitin 2014, pra keni kontrol të ashpër nga shteti sërb. Dhe këto pastaj shkaktojnë pezmatime, jo vetëm në atë pjesë, po e pezmatojnë krejtë shoqërinë në Kosovë. E me gjitha të zoti Muja, absolutisht 100% dakord me këto konstatime tuajat, por vendosja e ligjit të rendit edhe në pjesën e veriu të Kosovës, kam përshtypjen që duhet të arrihet nëpërmjet një marrëveshje politike. Ndaj faktori ndërkombëtar i kushtoi shumë rëndësi planit franko-gjerman, marrëveshjes së Brukselit dhe marrëveshjes së Ohrit. Ndërkohë që qeveria e Kosovës duket sikur e largoi fokusin nga kjo strategji, duke kaluar në mospyetjen e faktorit ndërkombëtar dhe të vendosjes së rendit dhe ligjit në mënyrën se si ajo e shihte. Dhe këtu shkaktoi një thyerje të fort me faktorin ndërkombëtar. Unë kam një pikpamje ndryshe se si kam pa gjërat. Në fakt, nëse ju kujtohet, ne kemi ardhur në pushtet në Kosovë me premtime për ta rikthyer rendin e ligjin, shtetin e së drejtës, punësimin. Këto kanë qenë edhe premtimet tona. Nuk është që kemi ardhur me ndonjë ofertë populiste si që na akuzojnë të tjerët. Ne jemi bazuar në gjëra që janë imediate, nevoja imediate të shoqërisë Kosovës. Por çfarë ndodhi kjo që kur ishte çështja e zbatimit të marrëveshjeve të arritura më herët gjatë dialogut Kosovë-Serbia. Dhe ne i thamë, mirë, në rregull, po i zbatojmë ato marrëveshje që i kemi. Dhe një nga ato ishte në vitin 2011, sepse ka një renditje kronologjike të marrëveshjeve të arritura. Dhe një nga ato që ishte hershme ishte marrëveshja për targët. Disa thonë që është e paraqitur, po ishte marrëveshje, kupton, sepse është pak subjektive çfarë konsideron të rëndësishme. Po mos ishte rëndësishme, nuk do ishte marrëveshje fare. Drejtë. Pra ka të bëjë me shtyllat kryesore të fundamentale edhe të vlerave evropiane për lëvizjen e lira, të njerëzve, qarkullimin e njerëzve, të lirë të njerëzve. Dhe këtë po e zbatonim. Dhe në momentin kur të dy palët janë pajtuar në vitin 2011, kur ne e zbatuam këtë, ha, filloi problemi. Dhe ne na u tha, ha, po e pas më, po jo, më po zbatojmë një marrëveshje që është arrit me vullnet të dy anshëm të palëve. Pse po e them këtë? Sepse që nga plani i aftësisë, Serbia gjithmonë ka shty për koncesione, pastaj pala kosovare i ka pranu, po Serbia nuk i ka pranu, me idenë që nuk jam e lumtur çfarë po më ofrohet, më ofron edhe diçka shtesë. Ne i themi kësaj salami slicing, nga pak, me marrëveshje pas marrëveshje, Kosova duke i pranu, duke i ratifiku, ata duke mos i pranu, dhe pastaj gjithmonë duke u ndryshu ekuilibri. Gjashtë ndodhi në vitin 2013, u arrit një marrëveshje e Brukselit, Kosova e ratifikoi këtë dokument, Serbia nuk e ratifikoi. Ngjashëm me planin franko-gjerman, Kosova e pranoi ta nënshkruaj, Serbia nuk e nënshkruan. Dhe çfarë kemi fundamentalisht? Kjo asimetria në të cilën ne e gjendemi, edhe shpeshherë na thuhet neve që është mos koordinim, jo, është një breng fundamentale që e ka Kosova, që 20 vite, Serbia i eskivon zbatimit të marveshje ose obligime që dalin nga ato marveshje. Tash ne, ose duhet të kemi garanse për zbatimin e tyre, ose të mos kemi marveshje fare. Kupton, sepse Kosova nuk mund shkoj pambarimisht, duke zbatuar një anë shumë të detyrimet që dalin, dhe ndërkohë që pala tjetër nuk i zbaton. Dhe kjo pala tjetër, zoti Muja, do të detyrohet të zbatoj fal ndërhyrjes dhe presionit ndërkombëtar, kam përshtypjen. Po njëra nga to që të rikujtoj, ishte apo koordinohet Kosova.
të jeni të bindur që ne jemi shumë të vëmendshëm për rëndësinë e orientimit tonë euroatlantik. Jemi shumë. Kjo është e ngulitur thellë në mendësinë politike të Dhe kjo ka shkaktuar pezëm në faktorin ndërkombëtar, pikërisht ky fakt që ne nuk e prisnim nga Kosova një reagim të tillë. Mund ta prisnim nga Serbia për shumë arsye, por jo mos rakordim nga Republika e Kosovës. Po, ashtu edhe është shqetësim, por mund duhet ta jap përgjigjet. Po. Çështja është cilat ishin pritjet nga Kosova. Duke qenë që pastaj kishte dorëheqje kolektive të serbëve, kryetarëve të komunave serb në veri të vendit. Jo në jug, sepse kemi ne edhe 6 komuna tjera, 5 ose 6 komuna tjera që po është udhëheqje nga serbë ose lista serbe, nuk dhanë dorëheqje këndej, po dhanë specifikisht në atë pjesë. Sipas kushtetutës ne duhet i organizojmë zgjedhjet, ishte në dhjetor të vitit 2022, të duhej mbanin. Mirë, po sa faktori ndërkombëtar, kishte edhe një vullnet nga elitat e brendshme politike në Kosovë, se ne duhet shtyjmë derisa të bëhet kjo marrëveshje planin franko-gjerman që të mos krijojmë shteg ose të mos t'i krijojmë një adot Serbisë që t'i shmogët arritjes të përmesh. Ne thonë në regull, po do e shtim dire kur? Dire me 24 prill. Kur do arrije i marveshja dire me 30-27 shkurt? Dhe u arrit marveshja në Bruxelles. Faktorin ndërkombëtar na premtoi që po të arrijet kjo marveshje dhe të nënshkruhet, të akordohet edhe aneksi në orë, serbët do të marrin pjesë në zgjedhje. Na kërkuan që të shtyhet edhe për një javë, sepse ishin qartë çështje procedurale. Çfarë ndodhi në fund? Ata nuk morën pjesë. Pra, çështja kryesore sa i përket zbatimit ose mos zbatimit të obligimeve që dalin nga dakordimet, nuk e ka Kosova. Mendoj që edhe faktori ndërkombëtar duhet ta rishikojë qasjen e vet, paqësimit të vazhdueshëm të Serbisë dhe lojrave tyre që i kanë raport me Kosovën. Do thotë, jo çdo herë kur ne ndërkombëtar na kanë thënë se do arrin ta bëjnë diçka në atë pjesë, nuk ka dalë ashtu. Dhe si pasoi, ne patëm këto zgjedhje, do thotë, çfarë ndodhi tjetër, edhe një detaj tjetër, është shumë e rëndësishme ta potencoj. Ne në katër i marrëveshjes, thotë që asnjëra parë nuk e pengon antarësimin njëra tjetër, domosdoshmë Kosovës. Me 20, çfarë ndodhi me 24 prill, po ashtu, kur u votu për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, Serbia jo vetëm vetë që ishte kundër, por filloi të inkurajoj vendet mos njohëse brenda BE-s, por dhe ato vendet që e ka njohë pavarësinë e Kosovës, që është kjo shkelje e marrëveshjes. Por duhet t'ju rikujtoj edhe në vitin 2013, se nena thuhet që ne kemi marrë obligime në vitin 2013, por në vitin 2013 ekziston edhe një pikë e rëndësishme, që është pika 14 e asaj marrëveshje, që thotë që Serbia nuk e pengon antarësimin e Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Në dhjetor të vitit 2022 ne aplikum zyrtarisht për antarësim në Bashkimin Evropian. Çka ka bo Serbia? Të gjitha vendeve ju ka shkru letra që të mos e pranojnë aplikacionin e Kosovës. A janë këto shkelje të marrëveshjes? Absolutisht po. Dhe çfarë, unë jam kundër dhe edhe në Kosovë ka një bindje të gjerë tashmë që qoftë në studiot tona televizive, qoftë brenda nesh, se që është bërë një vëmendje e pa balancuar për çështjet e asociacionit ose pikat që i shkojnë në favor palës tjetër, duke i neglizhuar pikat të cilat janë vitale për Kosovën, si që është antarësimi në BE, antarësimi në NATO, antarësimi në Këshillin e Evropës, liberalizimi i vizave të tjerë. Ashtu, sepse janë zgjedhje trajtimi dilema që vërtet i ka shoqëria jonë. Integriteti territorial, integriteti i vendit, stilioni jetesës dhe demokracia, këto janë dilema. Dhe po të ndarësoheshim ne, këto do i trajtonin ca nga këto dilema. Për këtë arsye është vëmendja në Kosovë të këto pika, dhe detyrimisht elitat politike në Kosovë e kanë për detyrë, si që kam edhe unë, me mandat, të kujdesim primarisht për avancimin e interesave vitale të Kosovës, dhe natyrisht ne jemi të vëmendshëm që pala tjetër është duke bënë një punë goxha të mirë në propagandën e saj për pika që i shkojnë në favor palës tjetër. Megjithatë, zoti Moja, ka bërë përshtypje fakti që Kosova u përjashtua nga manovra ushtarake Strategic Defender 23. Më pas, Gjermania vendos sankcione, Bashkimi Evropian vendos sankcione, apo pasoja, pa rëndësi ka fjala, pra duket sikur fajtor dhe përgjegjës për këtë situatë të krijuar është Kosova. Absolutisht jam dakord me gjithçka ju thatë, por Kosova bëhet fajtor dhe ndoshta penalizohet më fort se agresori,
për shkak të faktit që nuk është konsultuar për hapat që ka ndërmarr me faktorin ndërkombëtar. A mos duhet që ju si lëvizjeve të vendosjes dhe qeveria e Kosovës të tishit më të qartë me faktorin ndërkombëtar për t'i sqaruar ata pikërisht pritshmëritë tuaja që ju me shumë elegancë i parashtruat? Ne duhet ta shikojmë, duhet ta analizohet qetësisht se çfarë si të mos ke përvoja 2 muajve të fundit, është rëndësishme të vështrohet, të diskutohet me një qasje më kritike, por ajo çfarë mund të themë ne është që Kosova në vazhdimësi, çdo javë dhe çdo ditë, përmes takimeve, diskutimeve, ka qenë në koordinim të plot me faktorin ndërkombëtar. Të paktën forcat kryesore të faktorit ndërkombëtar, Kosova ka qenë në koordinim të plot. A mund të ketë pas elemente automatike që dalin nga kush do kthehet, do ulet në këtë karrik, apo janë ca gjëra që thjesht nuk mendohet se kanë rëndësi koordinimi, siç është çështja a duhet më ulë në zyre majtas apo djathtës, se është çështje që është menduar jetike përderisa është koordinuar sa i përket nevojës së organizimit të zgjedhjeve. Dhe përderisa faktori ndërkombëtar i ka njohur rezultatet e zgjedhjeve, ishte më së natyrshme që kryetarët e komunave do të shkonin në zyrë, se s'ka ku të shkojnë ata, e kupton? Është çështje për kontekst. Komunat në Kosovë kanë primarisht kanë çështje sa i përket administrimit të shkollës, shëndetit, ujit, kanalizimeve, do të thotë ne në Kosovë mbas ligjit nuk i shohim ato me një funksion domethënës reprezentativ politik, sepse kushtetuta jo nuk ka paracaktime etnike sa i përket qendrës kryetare i komunës, sado që në nivelin qendror ka disa predispozita, jo në nivelin lokal. Dhe këto janë parë thjesht se të mos ketë një vakum pushteti përderisa Serbia aktivisht dhe lista serbe po promovonin mos pjesëmarrjen bojkotin. Dhe çfarë do duhet bënte Kosova këtu? Si do duhet koordinohej më mirë? Po natyrisht kur Nena o tha pastaj nga faktori ndërkombëtar që jo po ato komuna i përkasin shumicës, ne në parim jemi dakord që komuna, qytetari i komunës është sa më e mirë, sa më shumë legitimitet ketë është aq më mirë. Vetëm me parakushtin bazë që Serbia të mos interferoj në bojkotin në çështjet e brendshme të organizimit të zgjedhjeve në Kosovë. Se ne jemi dakord që të ketë zgjedhje të reja. Por nga faktori ndërkombëtar, pyetja është, a do të marrin pjesë ata? Se ata të paktë nuk po na thonë neve kështu, se jo në deklarata publike. A do të marrin pjesë? Se ne na u tha dhe në mars se do të marrin pjesë. Kjo është e rëndësishme që në Kosovë mos ketë vakum pushteti, sepse ne kemi komunat kanë detyrime edhe ndaj gjithë banorëve, se ka dhe shqiptar atje, ka dhe goran, ka dhe turq. Domthonë nuk ka vetëm serb, që ta keni parasysh. E dyta, pa mërë parasysh ai serb shqiptar, janë ca shërbime komunale që detyrimisht shteti duhet t'i ofrojë. Dhe e treta, çdo herë kur ka disponim për të marrë për të organizuar zgjedhje të reja, ne jemi dakord. Kosova është interes strategjik të Kosovës që të ketë pjesëmarrje sa më masive të njerëzve që jetojnë atje. Po, Zoti Muja, duke qenë se koha fluturon, doja t'ju bëja 2-3 pyetje thelbësore. Për sa i përket Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, të cilën ju e përmendët disi shkarazi, doja t'ju përmendja një deklaratë të Zotit Escobar në një konferencë shtypi online ku unë isha veti pranishëm dhe e citoj atë. Ne nuk kërkojmë nga Kosova të bëj atë që nuk duhet. Ne do ta ndihmojmë që asociacioni të jetë brenda kërkesave të Bashkimit Evropian, pra shërbime komunale për qytetarët e Kosovës që flasin serbisht në përputhje me politikat dhe kartën evropiane të drejtave. Ka shumë hamendësime apo komente sipas së cilave gjithë kjo situatë e krijuar bëhet për shkak të faktit që vetëvendosja dhe kryeministri nuk dëshirojnë që të zbatojnë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Cili është përgjigja juaj? E para, nuk është ndonjim shefci që vetëvendosja ka 10 vite që dëshiron të avedisoj edhe popullin e Kosovës, po edhe qarqet rajonale, mbi rreziqe që përfaqësojnë projektet një etnike, si që është qështja asociacionit të komuna me shumicë serbe, sepse
Eksojnë edhe precedanet më hershme të rrezikshme si që është në Bosnjë-Hercegovinë, dhe të cilat nuk është se kanë prodhu ndonjë demokratizim të asoj shoqërie, nuk kanë prodhu normalizim, e që është të vërtet asë nuk kanë ndihmuar në orientimin perëndimor të atyre shoqërive, asë më pak demokratik, si që është rasti i Dodikut. Është e kundërta, në fakt, kanë qenë një bërë bastione për nacionalizm, shënsava nacionalizmi, ne i themi këtu, edhe pasaj është një dere hapër e ndikimit rësit të jetëja, dhe duhet ta keni parasysh që ne kemi goxha shqetësime sa i përket projektit të botës sërbe, sepse këtë asociacionin me kompetenca ekzekutive si që është menduar nga Serbia në shumë qarqe shihet si një copëze mozaiku të përgjithshëm të botës sërbe, dhe natyrisht nuk është e dizajnuar për ta integruar shoqërinë sërbe në Kosovë, por për ta shkoqitur atë shpirtërisht, politikisht dhe ekonomikisht nga Kosova. Kjo është çfarë ne realisht besojmë dhe avokojmë. Por, e dyta është kështu. Kosova ka marrë ca obligime ndërkombëtare. Ne na thuhet që Kosova nuk është, ne nuk duhet jemi ahistorik, dhe të mos jemi të vëmendshëm ndaj obligimeve, se kështu na thuhet ndaj partnerëve, por e rëndësishme është kështu. Jam pikërisht partnerët ndërkombëtar, ishte Frederica Mogherini, na dërgoi një letër, ku i shfaq për kushtimet e bashkimit evropian sa i përket asociacionit. Ajo na tha në një letër, të cilin e kam këtu pranë meje, thot që asociacioni i komuna me shumicë serbe nuk ka kompetenca ekzekutive dhe nuk është niveli i tretë i qeverisjes. Apo, pra ishte kështu, ishte pikpamja e bashkimit evropian për asociacionin. E dyta, është pikpamja e SBA-s për asociacionin. SBA-i është pikës Escobar dhe Sholle me 31 janar 2023, shfaqen në kohën ditore, është një gazet ditore këtu, gjithë pikpamën e tyre se si do duket asociacioni. Pra ishte kompetenca në arsim, në shëndetësi, okay. Dhe e treta është një vendim i gjykatës kushtetuese. Ne themi tash, anisemi nga këto tri parime, e para se çka nuk është asociacioni siç po thoni dhe ju, dhe e dyta ti marrim gjitha vlerat kushtetuese dhe evropiane dhe mbi to të ndërtojmë ca parime dhe u rrëfys, sepse duhet ta kemi qartë se ku i shërben ajo. Saktë. Ne nuk jemi të interesuar në asnjë moment në qasjen kompenzative që t'i jepet diçka Serbisë. Jemi shumë të interesuar që të heqin çfarë do barriere, që ta bëjmë komunitetin sërb në Kosovë të ndihet sa më mirë në shtëpinë e tyre, që është obliga e Kosovës. Qofshin ato gjyqësore, qofshin shëndetësore, asimor, jemi të interesuar t'i adresojmë ato, dhe ne kemi vetë, kemi qenë të parët, proaktivisht, kreativisht, kemi propozuar në OHR, kur ishte marrveshja për aneksin, që ne të fillojmë t'i draftojmë parimet themelore, dhe pastaj mbi bazën e këtyre parimeve dhe të ndërtohet se çfarë të shihet, se çfarë mekanizmi shtesë kërkohet e të jep, por kjo nuk u pranua. Kështu që përfundimisht Kosova është edhe këtë, ta them kështu me shumë bindje, nuk do të zbatoj asni zajednic me kompetenca ekzekutive e as nivel tretë të qeverisjes. Kjo nuk do të zbatohet në Kosovë, por Kosova nuk i ikë obligime dhe veta ndërkombëtare përderisa ato janë brenda kushtetutës së saj. Sakt. Zoti Muja, doja që të ndaja me ju edhe një, duke qenë se po i afrohemi fundit të kësaj bisede, e tronditi goxha opinionin publik në Kosovë për gjimet që u botuan për bashkëbisedimin që ka patur shefi i grupit parlamentar të listës sërbe me shefin e grupit tuaj parlamentar. Cila ishte ndjesia juaj pasi e dëgjuat atë çka ishte diskutuar mes këtyre personazheve, duke patur parasysh atë që ju that, qëndrimin stoik dhe të fort që ka patur Lëvizja Vendosje që në embrionin e saj për të ballafaquar me forcat politike serbe? Franko, më kuptoni drejt. E para është, ka pas një kërkes ndërkomtare, se që e kësojnë edhe mrena ne shkëtu në Kosovë, e kësojnë një loj predispozitet menduarit që ne nuk dëshirojnë flasë me komunitetin sërbë. Dhe në gjithmonë kemi ca akuzat tila, dhe që është e vërteta, ne se edhe vetë në kuvend, kemi pas vërqësi reale, për shambull, po japi një shambull. Në Kosovë, në basë kushtetutës, janë ca pozitat të cilat detyrimisht duhet të jenë nga komunitetin sërbë. E drejtë.
Që është e vërtet, ato duhet votohen po ashtu dhe nga shumica e komunitetit serb që është në kuvend dhe që janë në këtë rast lista serbe. Ka dhe ca listë, ca ligje tjera, ato cilat janë ne qëmë interes vital, janë me interes vital për komunitetet, ligjet për arsim, ligjet për shëndetësi, ligjet për organizim komunal, ligjet për festa zyrtare, të gjitha në Kosovë nuk kalon dot, nuk reformohet që nga miratimi planit atisarit, sepse duhet ta kem po ashtu dhe pranimin e shumicës. Dhe në këto çështje kemi pas 2-3 iniciative ligjore që ne kemi pas një ndjesi dhe një përpjekje që me gjithë se është vështirë të gjithë në partner, hajde të shohim se çfarë mund bëhet me këta që janë prezent. Por, se cilin nga ta në vazhdimësi na ka thonë që vendimet për ta nuk merren në Kosovë, por merren Rashkë dhe domon tek Radojçiçi. Kjo është e vërteta dhe çfarë ekspozon këtu është e vërteta është kështu, një dëshirë tonë është për të trajtuar ca çështje që janë interes vital të komuniteteve dhe një realitet të hidhur që vendimet për komunitetin serb mirisht nuk merren në Kosovë, po ato merren në Beograd. Dhe e treta është në rast se degradohet niveli i diskutimit deri në atë fazë, saqë edhe diskutime se nuk ishin të pazakonshme në kuptimin se Kosova po ofron diçka, nuk ishte të gjitha ishte transparente sa i përket iniciativave ligjore, nuk ishte back deals aty, por imagjinoj deri në atë moment tentohet të abuzohet që të goditet vendosja dhe Kosova, kështu ishte përpjekje e kot. Çfarë unë mendoj është që kjo me gjithë vështirësitë edhe keq kuptimin në Kosovë, mendoj që i sqaron ca gjëra. Dhe e para realiteti i hidhur me cilën ballafaqohet edhe komuniteti serb dhe Kosova që nuk ka mjerisht për shkak të kërcënimeve nga Serbia, për shkak të ndërhyrjeve të vazhdueshme, nuk kemi partner legjitim brenda komunitetit serb dhe unë mendoj që është e rëndësishme dhe kjo shpërfaqet edhe gabimin e politikës së Kosovës në vitin 2014 ndërmjet marrëveshjes që e bën Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi në fakt e kanë kriju listën serbe. Dhe kjo është uniformizimi i votës serbe ka shkaktu, i ka dëmtu esencialisht interesat vitale të Kosovës. Zoti Muaj, arritëm në fund dhe unë doja t'ju bëja dhe një pyetje të fundit. Më bëm për shtypje, as pak për mirë, ato skenat të shëmtuara në parlament, balafaqim, betej fizike, ndoshta që nuk i shkon as një vëndi demokratik, por nga ana tjetër, ajo të regon se sa e përqar është klasa politike, se sa e helmatisur është klima politike. Dhe unë personalisht gjithmonë kam menduar që më i forti, më i madhi, ka virtytin në rast se është i qytetëruar, të tregohet më tolerant me forcat e tjera për të krijuar një klim të përgjithshme më të mirë, më të mbarë, sepse Kosova po kalon në për momente tejet historike që do të jenë përcaktuese për fatet e saj në 20-30 apo dhe në shumë vite të ardhshme. A duhet lëvizja vetëvendosje të jetë më emancipuar dhe më tolerante në raport me partitë e tjera politike parlamentare për të ecur së toku përpara? Një nga franko ekzistojnë këta që merren me nga drejtësia penale, kuri fillojnë me shpërfaqë shkaqet e një vepre, thojnë kush ishte përfituesi fundor. Dhe përfituesi fundori gjitha këtyre situatave, natyrisht unë e pash që ishte Serbia, sepse më vjen pasoj një deklaratë e Zotit Vučić, se Albin Kurti na ligjëroi ke shumë për demokraci e fanara. Kupton? Ekziston edhe një farë tendence, organizum, besohen e kështu isho, që Kosova të goditet në ca vlera, të cilat ne vërtet i avancojmë dhe i promovojmë, sepse vërtet i mendojmë në atë mënyrë, si që është demokracia, liria, medjave të jetë, dhe po ashtu ka një përpjekje edhe nga forca rrëth Kosovës, që me ca veprime të ulta si këto, të shfaqin lajme ndërkombëtare se ja, nuk është ashtu siç po flitet, domthonë, kështu që kjo është një pikpamje që unë e kam. Është drejt. E dyta është sa i përket Cakut, ishte krye negociatori Bislimi dhe kryeministri Kurti, ishte në një moment të vështirë kur Kosova po ashtu është duke ne kemi ndjenjen sikur po e fitojmë një betejë të brendshme. Dhe ishte një shpërfaqje mlefit aty, që një përpjekje për ta diskreditu krye negociatorin e Kosovës dhe kryeministrin e vendit, nga kush. Unë e besoj që ka qenë interesa të sponsorizuar nga jashtë,
por mirë është realizuar me nga brenda me vedi ose pavëdije. Dhe tretë është sa i përket tolerancës. Shikohet, ne unë jam në kuvend. Në baza ditore, gjdo herë, se ishte një përpjekje ngjashme dhe vitin e kaluar, ne kemi instruksionet të qarta, në lëvizje vetëvendosje, në asnjë formë. Nuk e sfidojmë integritetin fizik të oponentëve tonë e aq më pak të angazhojmë në vepra të tilla, sepse argumentimi duhet bazohet në përvoja tona, në projekte politike e të jë, dhe tempulli i demokracisë në Kosovë është kuvendi. Aq e rëndësishme është sjellja sigurt tek fëmijët kur i dërgojmë në shkollë, sepse duhet të jetë vendi i sigurt ku duhet pritet lirshëm, se kështu e kërkon demokracia. Por demokracia ka dhe ca rregulla, i ka dhe ca rregulla me gjithë imperfeksionet, është një sistem që ne kemi adoptu. Dakord, ju mund të avanconi, ka iniciativa ligjore, mund të shfaqni mos pajtimet e juaja përmes fjalimeve, pas sfidu integritetin fizik të kundërshtarit, që në këtë asisht e kryeministri Kurti dhe... Dëmën, kështu ne e pasha, ditë sepse isha... Jo, e pasha ishe shumë aktiv. Jo, të gjithë punë i këmë dëgju ato, se që nga mëngjesi, ka qenë edhe një ditë më herët, ka pas skenat të ngjashme, ka qenë e paramenduar, të jeni të bindur, e planifikuar mirë, mirë ishtë nga PDK-ja dhe elementet të AK-s. Nuk e di pse vërtet ju është dashtë aty, në base një ditë mund të shpjegojnë, por se qka dhe në bazën e tyre ca njerë që mendojnë që me një goditje, me një shuplaku, më të e reflekton në stadin e tyre të dobët të zhvillimit intelektual dhe projekte të tyre inexistente politike. Po, Zoti Buja, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet e drejt për drejta që ndatë me shikusit e Euronews Albania. Ju jam shumë mirë njohës. Ishte krasi kjo bisedë. Faleminderit. Gjithë mirë. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.